në zgjidhje Mali. Për shembull, si ka qenë në Shiko, edhe Meksika për bota, shembull, as më duket një vend shumë bota është e rrezikshme rehatshëm. Në televizor dhe kur e lexon në internet, nuk është e rrezikshme në jetën reale. Unë këtë eksperiencë kam nga luftrat. Unë kam qenë disa luftra kur e sheh luftën duket ose po e nis madh të parën tonën këtu në 97-ën e Shqipërisë. Kur e shihen televizor ishte një gjë e frikshme, kur dola jashtë për të parë mos 97 zgjithë thoshin o zot si jetu atje. Në kohë jeta ishte kuazi normale në Shqipëri. E njëjta histori ka ndodhur gjatë luftës Kosovës, luftës Maqedonisë, luftës Irakut, luftës Afganistanit. Unë kam qenë në gjithë këto vende. Edhe tani që ishin në Ukrainë, po. Domethënë lufta duket më e vështirë në televizor, edhe po ju thosha edhe stafet që më shoqëronte në Ukrainë, sa po hyjmë në Ukrainë, pashë kishin një moment tensioni, thash rrini qet, se probabiliteti që të hamë në një raketë është po i ngjashëm atë që mund të na godasë një makinë rrugë për ditë kur kalojmë rrugën. Domethënë nuk është kaq e frikshme. Keni pasur ndonjë frikshme? Lufta është më e frikshme në televizor sesa në jetën reale. Kur je atje, më mend kur ishim në Afganistan, ishte shumë e bukur, isha bashkë me Andi Bushatin. Dhe Afganistani, Kabuli kur ne shkuam, ishte në rrezik dhe nuk kishte asnjë hotel, asnjë restorant, asnjë kafene, sepse vinte nga shkatërimi i talebanëve, nga 60 vjet luftë civile. Ne flinim në një kontejner hekuri në oborrin e ambasadës turke. Kontejneri kishte ca banjo jashtë, imagjinon çfarë kushtesh. Dhe aty takuam një turk që ishte biznesmen nga të parët që kishte shkuar. Dhe ai tha nga vini nga Shqipëria, u tha, un kam bër biznes tha në Burrel. Ç'ne bën biznes nga Burreli në Kabul i tham. Po tha kam bër biznes, nuk e di se biznes she bën Burrel. Tha dilni tha mos e çani kokën se nuk është kaq e rrezikshme sa thuhet. Dhe ne kaluam murin ambasadës. Aq duhej. Edhe po dhe dolëm. Dhe humbëm gjithë ditën. Humbëm gjithë ditën duke na duke shkuar nga një kështu dyqan tjetrin. Nuk e mbaj mend sa çaj e kam pirë, sepse secili na ofronte çaj me një sjellje perfekte me ne, me thënë drejtën. Dhe momenti kur dolëm nga pazari, mas një 8 orësh ndoshta, gjetëm trupat që na prisnin, por na kërkonin gjithandaj se ishin vënë në alarm këto turqit, ndërkohë që s'kishte asnjë lloj rreziku.